Ju keni qenë një profesuese dhe i politikës dhe unë do doja ta nisja nga situata aktuale politike në vend për t'i bërë pastaj lidhjen e drejtë për drejtë me mënyrën se si ekonomia vijon dhe po funksionon. Si ndikon kjo situatë politike në zhvillimet ekonomike të vendit aktuale, por pse jo edhe në të ardhmen? Nuk ka dyshim që zhvillimet politike gjatë, do thëja, gjatë muajve të fundit në Shqipëri i kanë rritur edhe më shumë pasigurit e operatorve ekonomik, dhe në këtë kuptim ndikimet janë gjithnjë më negativiste, gjë që mendoj se në varësi të zhvillimeve që mund të ndodhin në ditën e vijim, do të detyrojnë në qeverinë e ardhshme shqiptare që të bëjë një revizionim të programit ekonomik edhe për vitin aktual dhe ndoshta edhe për perspektivat e rritjes ekonomike. Mendoj që në veçanti perspektiva e investimeve të huaja gjatë këtij viti do të vjet seriozisht në dyshim, gjë që ngre pyetje serioze pastaj për vetë treguesit të rritjes ekonomike dhe ndoshta për realizimin e programit të ardhurave, shpenzimeve publike kështu me radhë. Kështu që në përgjithësi ashpërsimi i klimës politike mendoj që do ta rëndojë edhe më shumë gjendjen e ekonomisë së vendit. Për të ndalur, sepse këtu do doja që ta fokusonim intervistën te investimet e huaja në vendin tonë. Në çfarë nivelesh janë aktualisht? Dhe nëse mund t'i bëjmë një krahasim edhe me 2016-ën dhe për të ndalur më pas edhe në shifra konkrete. Shko, pavarësisht që është theksuar dhe është nënvizuar që viti kaluar, pra viti 2016 ka shënuar një performancë le të themi shumë pozitive sa i takon ecurisë investimeve të huaja, duke arritur shifrën e gati 1 miliard euro sipas regjistrimit që bën Banka e Shqipërisë. Sërish duhet të theksojmë që Shqipëria vazhdon që të mbetet problematike sa i takon thithjes investimeve të huaja në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Së pari, së dyti, investimet e huaja në Shqipëri janë dominuar përgjithsisht nga sektorë të cilët nuk mund të themi që kanë një efekt të fuqishëm sa i takon rritjes ekonomike në vazhdimsi dhe në veçanti në krimin e punësimit, në krimin e punësimit cilësor. Dhe e gjithë kjo dinamik pozitive që i është atribuar kryesisht ecurisë vetëm dy investimeve që në fakt kanë një fillim të tyre që nga viti 2006, që më fal, që nga viti 2008-2009 dhe që është kryesisht projekti Transadriatic Pipeline së bashku me projektin e hidrocentralit Devoll mbi kaskadën e Devollit nga kompania Statkraft. Kështu duke patur një përqendrim shumë të fortë të ecurisë investimeve të huaja në vetëm projekte që kanë një filles shumë të hershme dhe nuk para kemi parë gjatë kësaj periudhe ardhjet e investimeve të huaja në sektorin e manufakturës dhe në sektor që mund të krijojnë punësim cilësor, punësim të qëndrueshëm dhe një bazë të fuqishme për reindustrializimin e ekonomisë së vendit, që mund të ndryshojë në mënyrë rrënjësore dhe strukturën e tregtisë jashtë Shqipërisë, duke rritur peshën e eksporteve të mallrave të sofistikuar, të mallrave të teknologjisë të lartë. Mendoj që kjo është një mangësi serioze e ecurisë investimeve të huaja. Kjo është një mangësi në fakt që edhe studimet edhe e Bankës Botërore dhe të Fondit Monetar Ndërkombëtar e kanë nënvizuar, sepse investimet në Shqipëri dhe njëherë janë fokusuar kryesisht në industri shërbimesh, në sektorin bankar, fjalëve në teknologjinë e komunikimit të informacionit, të cilat sigurisht janë një platformë e rëndësishme për ofrimin e shërbimeve të ekonomisë, por japin pak kontribut sa i takon në modernizimit të ekonomisë industriale të vendit. Drejtoria e Agjencisë së Zhvillimit të Investimeve deklaroi se në fakt ne këto kohë jemi duke u bërë më shumë tërheqës për sa i përket sektorëve high-tech. Nuk e di nga është ky konstatim, sepse në fakt indikatorët e klimës biznesit në Shqipëri në përgjithësi kanë vijuar që të jenë problematik, pavarësisht që gjatë ditës së djeshme kemi patur një prononcim pozitiv që vjen nga dhoma gjermane e biznesmenëve, por në fakt jo më lart se po një ditë më parë dhoma austriake pati një qëndrim krejt të kundërt, pra që klima e biznesit në Shqipëri vazhdon që të mbetet problematike dhe siç nënvizova edhe një herë, zhvillimet politike të kësaj periudhe vetëm se i kanë rritur dhe më shumë riskun politik të Shqipërisë. Nga ana tjetër, ne nuk kemi parë në fakt për vërtetës gjatë kësaj periudhe investime të rëndësishme serioze, emra kompanisë serioze apo edhe të panjohura, por që kanë shfaqur interesa në industritë e manufakturës. Kam parasysh në industritë automative, në industritë që i kontribuojnë edhe njëherë diversifikimit strukturës industriale të vendit. Të gjithë investimet e huaja gjatë kësaj periudhe kanë qenë në kryesisht në industri fasoni apo në industri të call center, të cilat sigurisht që ne nuk mund të jemi le të themi negativistë ndaj tyre,
sepse dhe ato pa dyshim kryojnë punë, kryojnë vënde pune, por vëndet e punës që ato kryojnë janë vënde pune në përgjësi varfëruse, sepse nivellet e pagave të punëtorve të punësuar këtu janë edhe në nivelin e mbijetesës punëtorve. Dhe kjo ka bërë që shpeshherë ju dëgjoni që ka vënde pune, por njerëzit nuk përgjigjen. Dhe njerëzit nuk përgjigjen sepse vëndet e punës duhet t'i garantojnë më shumë se sa mbijetesa një familje. Në qofse nga punësimi njeriu nuk garanton as mbijetesën, atëherë për çfarë motivi shërben që një individ punësohet? Kjo do të thotë pra që kërkesat e tregut punës në Shqipëri po bëjnë gjithnjë më demanding, gjithnjë më kërkuese, më përpunësim më cilësor dhe këto ofrojnë investimet e huaja cilësore, investimet në industrinë manufakturës, siç fjala vjen që kanë shkuar në Maqedoni, në Bosnjë apo në Serbi, në vendet e tjera të rajonit, dhe ndërkohë që Shqipëria ka qenë shumë e dezavantazhuar në raport me këta. Po, profesor, për të ndalur pikërisht këtu, çfarë na bën ne tërheqës apo më pak tërheqës nëse do krahasoheshim me vendet e rajonit gjithmonë për investimet e huaja? Shikon, ne gjithmonë jemi ndalur në disa faktorë shumë tradicionalist dhe që për mendimin tim e kanë humbur rëndësinë e tyre, duke mshuar fort te kosto e lirë fuqisë punëtore, sepse kosto e lirë fuqisë punëtore nuk përbën atraksion në botën e sotme. Sepse një investitor, një sipërmarrës nuk paguan thjesht pagën. Një investitor paguan atë se çfarë merr në këmbim të pagës që jep. Pra paguan produktivitetin e fuqisë punëtore. Dhe kërkohet padyshim, pra kërkohet produktivitet, kërkohet cilësi i fuqisë punëtore, kualifikimi i fuqisë punëtore ose një fuqi punëtore e kualifikuar, kërkohet një, më pak burokraci, kërkohet një zhdërvjellësim më i mirë administratës, kërkohet një, le të themi, të drejta pronësore, sistem gjyqësor, mungesë korrupsioni. Janë një mori faktorësh, të cilët e kanë bërë Shqipërinë fatkeqësisht që jemi të dezavantazhuar në raport me vendet e tjera. Çfarë ofrojmë ne aktualisht? Ne kemi një pozicion jashtëzakonisht të favorshëm gjeografik dhe Shqipëria në gjykimin tim vazhdon që të përbëjë një zgjedhje të parë apo një motiv të parë për të ardhur, për arsye sepse ne kemi një afërsi me tregjet e Bashkimit Evropian dhe si e tillë ne mund të shërbenim si një platformë për investitorët e huaj për të shërbyer vendet e tjera të rajonit. Kemi një regjim tregtar shumë pozitivisë, pa barriera, një regjim tregtar të tregtisë lirë e kështu me radhë, kështu që investitorët e huaj mundet të shërbejnë edhe vendet e tjera të rajonit duke vendosur investimet e tyre në Shqipëri. Në këtë kuptim, pozicioni gjeografik i Shqipërisë mundet të përbënte nga ndoshta avantazhin më të rëndësishëm. Sa i takon pastaj aspekteve të tjera, Shqipëria nuk mund të thuhet që në raport me vendet e rajonit paraqet në një risi më të madhe, sepse po shikoni ju nivelet e pagave, pavarësisht që nivellet e paga janë përgjithsisht konkurruese dhe në vendet e tjera dhe për më tepër, po ti faktorizojmë për nivelin e produktivitetit, fuqia punëtore në vendet e tjera është më produktive se sa fuqia punëtore në Shqipëri. Së dyti, burokracitë, fjala vjen në Maqedoni, një investitor i huaj ka një zonë të lirë ekonomike ku funksionon për te burokracive, ka një nivel taksimi më të ulët, administrata është me sa duket shumë më dashamirëse dhe më ndihmuese, më facilituese, më lehtësuese për investitorët e huaj. Dhe kjo ka bërë që ne në përgjithësi të mos kemi qenë zgjidhja e preferuar investitorit dhe investitorët pavarësisht që e kanë patur Shqipërinë në procesin e përzgjedhjes, por në fund kanë rezultuar që vendet e tjera fituese. Në momentin e investimit të parave nuk na zgjedhin ne. Me sa duket, deri tani ne nuk kemi qenë zgjedhja e tyre preferuar, kështu që kjo mendoj që duhet përbëjë një çështje shqetësuese për qeverinë. Plus që ne kemi edhe probleme të tjera që vendet e rajonit nuk i kanë, dhe këtu i referohen kryesisht problemet e pronësisë, tokës. Ne kemi patur shumë episode negative, të cilët kanë luajtur rol negativ edhe në media ndërkombëtare apo në komunitetin ndërkombëtar të investitorëve, siç kanë qenë fjala vjen investimin në turizëm, ku episode të caktuara shumë negative mund të kenë ndikuar në përkeqësimin e qëndrimit të investitorëve në raport me Shqipërinë. Kështu që çështjet e pronësisë në Shqipëri shtoi pastaj edhe mos funksionimin e sistemit gjyqësor, gjykatave, edhe nivelet e larta dhe problematiket korrupsioni në Shqipëri vazhdojnë që të mbajnë pengë ecurinë e investimeve të huaja dhe në përgjithësi procesin e investimeve private në Shqipëri. Profesor, unë lexova vetëm pak më parë një artikull të agjencisë kineze të lajmeve Xinhua, shqiptohet kështu, që thoshte që Shqipëria është duke u kthyer në një vend mjaft atraktiv për sa i përket vendeve të Ballkanit perëndimor për investimet kineze. Po. Sa gjatë sa ka që të jetë kështu? Shiko, ne të gjithë e dimë që Kina prej kohësh, në veçantë gjatë dekadës fundit, është në një ekspansion të fortë për të investuar në të gjithë vendet e tjera të botës, kryesisht në vendet që kanë lënë të para. Dhe siç dihet sot Kina është investitori më i rëndësishëm në gjithë kontinentin afrikan, sepse edhe kontinenti afrikan është shumë i pasur me lëndë para, por nga ana tjetër Kina është në një ekspansion për të krijuar rrugën e vjetër të më ndafshme për që do të lidh
tregtin e kontinentit ton të Europës me lindjen e largët me Kinën dhe vëndet e tjera. Kështu që këto, le të themi, rrugët e vjetra tregtare të ish perandorive të hershme, kanë filluar që të rivijen sërish në lëvizje. Shqipëria është një vend i pasur me burime natyrore dhe kjo ka bërë që Shqipëria të jetë në interesin e investitorëve kinez. Shpesh herë kemi parë interesat investitorëve kinez të shfaqura kryesisht në fushën e mineraleve, por që deri tani nuk është se kanë patur në një, le të themi, realizim të rëndësishëm. Kanë patur blerje në naftë, gjatë vitit fundit kemi blerë, kompanit kineze kanë blerë interesa të investitorve ekzistues në fushën e shfrytëzimit naftës, në aeroporte, por nuk është se kemi parë investime serioze, le të themi kineze të kenë ardhur në fushën e manufakturës, në të cilat edhe njëherë nënvizoj që Shqipëria ka rëndësi, ka më mirë interes, sepse në shfrytëzimin e burimeve natyrore nuk është se ekonomia përfiton në mënyrë shumë të fuqishme. Dhe ne jemi gjithë dëshmitar për shembull që burimet natyrore në Shqipëri në përgjithësi ndihmojnë më shumë investitorët e huaj më tepër sa qoftë ekonomitë lokale, ku shpesh herë bëjnë probleme për ndotjen, probleme për mjedisin dhe më shumë prodhojnë nganjëherë negativitete, eksternalitete negative për komunitetet. Dhe shumë më pak është dobia e ekonomisë dhe shoqërisë nga shfrytëzimi i tyre. Profesor, sipas Bankës së Shqipërisë në tremujorin e parë të vitit ka pasur një rritje të besimit të biznesit ndaj ecurisë së ekonomisë. Çfarë ka ndikuar? Shko, së pari një indikatorë që nxjerr Banka e Shqipërisë sa i takon besimit të biznesit dhe besimit të konsumatorëve, janë indikatorë me frekuencë shumë të shkurtër dhe në përgjithësi klima e biznes apo le të themi besimi i biznesit vazhdon që të mbetet në nivelin e vetë të trendit, se ka një trend gjithmonë, kështu që nuk mendoj që është një indikator që mund të përdoret për të bërë prognoza dhe analiza afatgjata. Sidoqoftë, duhet të themi që gjatë vitit 2016, ekonomia e Shqipërisë ka hyrë në një trajektore më pozitiviste, sepse rritja ishte edhe pse lehtësisht më e lartë se sa një vit më parë, por trajektoria është në përgjithësi në trendin e vetë rritës. Ne shpresojmë shumë që nëse klima politike nuk do të njohë për shkallëzime dhe ashpërsime të mëtejshme, që sidomos sezoni tanishëm turistik të kontribuoj arritjes objektivave që ka arritja ekonomike mbi 3.5% për vitin aktual, por sigurisht edhe njëherë kjo mbetet për tu parë, sepse ndoshta kontribusi kryesor në arritjen e këtij objektivi do të vetë turizmi, e curia e cilit edhe njëherë do të varet shumë nga faktorët zhvillimet politike që ndodhin fatkeqësisht të nxehta në muajt e nxehtë të verës. Se janë pikërisht në sezonin e verës. Profesor, dhe një pyetje tjetër ka qenë vijon që të jetë prej shumë kohësh tashmë kryefjala e çdo përfaqësuesi politik, reforma në sistemin e drejtësisë. Cila është lidhja e drejtë për drejtë që ka me mënyrën se si funksionon ekonomia dhe nëse ka një lidhje të drejtë për drejtë, qoftë edhe me investimet e huaja në Shqipëri? Absolutisht, në qoftë se Shqipëria ka një situatë problematike sa i takon ecurisë e investimeve të huaja dhe në përgjithësi edhe njëherë të investimeve private në ekonomi, lidhet me zbatimin e ligjit. Natyra e transakcione një ekonomi tregu është impersonaliteti i transakcione, që do të thotë agentët ekonomik kryen transakcione ekonomike me individ, me firma, me subjekte që nuk kanë familiaritet, nuk kanë njohje me njëri tjetrin. Dhe i vetë një element besimi në përmbushin e detyrime kontraktore është vetë kontrata. Dhe i vetë një institucion që imponon vullnetin e palve për realizimin e detyrime kontraktore është gjykata. Dhe kjo bën që në qofse vëndet kanë probleme me sistemin e drejtësisë, të gjithë këto vende në përgjithësi kanë probleme esenciale sa i takon ecurisë e investimeve private, ecurisë e investimeve të huaja dhe nivelit të zhvillimit ekonomik në përgjithësi. Unë nuk po nalem këtu në traditën sepse edhe studimet e mirëfillta, qoftë autorëve me shumë emër dhe serioz si Laporta dhe autorëve të tjerë, vendosin edhe studimet e mirëfillta empirike për impaktin që kanë sistemi ligjor dhe sistemi funksionimit të gjykatave në raport me zhvillimin e tregjeve financiare dhe përrëdhoi pastaj edhe në zhvillimin ekonomik, përderisa nuk mund të kemi një ekonomi zhvilluar pa një treg financiar zhvilluar, sepse në analizën fundit është tregu financiar ai që garanton mjetet financiare që ushqen burimet e rritjes së ekonomisë. Kështu që edhe ekonomia e Shqipërisë, nëse ne nuk do të jemi në gjendje që të realizojmë një reformë të drejtësisë, që sistemi i dhënjes së të drejtës të jetë i shpejtë, të jetë efektiv dhe të mbrojë dhe të garantojë interesat e investitorëve, Shqipëria nuk mund të shpresojë që të ketë as zhvillim ekonomik në përgjithësi dhe padyshim as investimet.
Profesor, në qershor, të paktën sipas datës së përcaktuar, Shqipëria shkon në zgjedhje. Mund të rikonfirmohet kjo qeveri, por mund të vinë edhe të djathtët sërish në pushtet. Gjithmonë duke qëndruar te tema e bisedës tonë, te investimet e huaja, cilat janë ato pikat që duhet i kenë kujdes për të na bërë ne sa më atraktiv përballë interesit dhe syve të investitorëve të huaj? Po, edhe njëherë, nuk është se janë temat e paditura, të gjithë forcat politike kanë qenë në qeverisje, qoftë të djathët apo dhe të majtë që janë aktualisht në qeverisje, dhe që të gjithë e din një gjë që është thelpsore për investitorin e huaj. Dhe kjo është respektimi i të drejtat pronësis, është respektimi i të drejtës kontratës. Kështu që prioritet edhe njëherë mbetet në gjykimin tim përfundimi i reformës në drejtësi. Së dyti është zgjidhja e çështjes së pronës, sepse pa të drejtën e pronësisë, asnjë investitor nuk mund të realizojë. Për më tepër, që Shqipëria, në qoftë se ka një potencial të rëndësishëm për investimet të huaja, ky mbetet sektori i turizmit. Dhe turizmi ndoshta së bashku me bujqësinë mund të përbëjnë dhe prioritetet më të rëndësishme të kujtdo force politike që do të vinë nesër në qeverisje. Dhe janë të dy sektorë që pa pronësinë, pa garantimin e të drejtave të pronësisë, asnjë investim nuk mund të krijohet dhe të realizohet. Tjetër është ideja e që vazhdon që për vitet 1996 në Shqipëri e krijimit të parqeve industriale. Parqet industriale apo zonat industriale duhet të jenë zona me minimizimin e barrierave burokratike administrative, me të drejta pronësore të garantuara dhe kjo është e vetmi alternativë, i vetmi instrument që mund të bëjë investitorët e huaj të interesuar. Kjo ka qenë instrumenti kryesor që Maqedonia ka qenë kaq e suksesshme në tërheqjen e investimeve të huaja në industritë e manufakturës. Dhe Shqipëria duhet për hir të garantimit të një strukture të qëndrueshme të eksporteve të vendit. Po të shikoni sot eksportet e Shqipërisë janë më shumë se 60%, 70% janë fason, industri lëkurë, këpucë dhe tekstile, edhe pjesa tjetër janë minerale. Nuk mundet një ekonomi moderne që të garantojë zhvillimin e saj dhe modernizimin e jetës ekonomike të vendit me një strukturë kaq të deformuar të eksporteve. Prandaj edhe njëherë theksoj që thithja investimeve të huaja në industritë e teknologjisë lartë është e vetmja alternativë për të ndërtuar një ekonomi të qëndrueshme moderne. Industri të tilla sigurojnë jo vetëm vende pune, por sigurojnë vende pune të mirë paguara. Dhe ne kemi një polarizim të madh shoqëror, edhe për arsye se edhe investimet e huaja drejtanishme janë në industrit ku pagat janë më të ulta të mundshme në të gjithë ekonominë. Dhe kjo bën që edhe pse ne kemi të punësuar një pjesë të madhe qoftë në bujqësi apo në manufakturë, në fakt janë që të gjitha punësime të nivelet më të ulta të mbijetesës pagave. Kjo bën pra që Shqipëria të mos ketë asnjë strukturë, jo vetëm strukturë ekonomike, por dhe struktura e punësimit të jetë shumë problematike. Kjo është arsyeja edhe një herë që unë nënvizoj që prioritet mbetet në tërheqja e investimeve të huaja edhe në këtë fushë si një instrument për të realizuar, le të themi, edhe një shoqëri më kohezive, një punësim më cilësor dhe pastaj edhe një ekonomi më dinamike dhe më të qëndrueshme. Profesor, unë ju falenderoj për intervistën. Faleminderit. Faleminderit.